Miqtë e emisionit Fol ju përshëndes nga një nga vendet më të bukura të Shqipërisë. Unë ndodhem në Dukaj të Tepelenës. Shikoni vetë, është parajs. Pas meje është Vjosa, Vjosa e mrekullueshme, nga do natyrë, nga do bukuri. Kemi malin, kemi kodrat, kemi fushën, kemi gjën e gjallë, produktet bio, gjithçka e mirë. Por, për të ardhur këtu, vetëm 2 kilometra, ndoshta edhe më pak, rruga është katastrofë, shkatrohet makina. Ky është problemi i parë, për të ardhur në fshat. E për të ardhur në Dukaj, ka dhe probleme tjera, të cilat në unë do t'i diskutoj me banorët, me fermerët, me blegtorët, sepse sot më shumë se kur, mediat, gazetarët, du t'i kthejmë syt nga populli, nga njerëzit e thjeshtë, njerëzit e punës, ata që i kanë hallet mbi kurriz. Dhe ne në emisionin Fol kështu kemi bërë që në kryet herës vim 8-8 me popullin, i pyesim ata çfarë hallesh dhe probleme kanë, që këto më pas të përçohen tek vendimarrësit. Banori, ju falenderoj që jeni me mua sot. Faleminderit. Po. Më bukur se sa është këtu, njerëz do jepnin, do paguanin shtrenjtë që të vinin këtu. Rruga njëra, filloj me rrugën. Rruga kështu ka qenë historikisht? Rruga ka dhënë, bashkia ka investuar me rrugë me çak, kanë hedhur realisht, kanë punuar se nuk ka qenë, se ka qenë dhe pa kalueshme. Pa kalueshme fare. Po, vetëm mjetet e rënda. Dhe Po si mund të lësh gjithë fshat më? Fshat atje. Bashkia jon, bashkia e Tepelen, se kjo është rrugë me 2 bashki. Po. Bashkia e Tepelen ka investuar, po me çak, po. Me kanalizim, me aq sa ka pasur mundësi ka investuar. Po problemi është se më shumica e merr bashkia me malje. Pra rrugë me 2 bashki. Po. Dhe shumë pak është pjesë e bashkisë Tepelen që mbulon. Pjesa më të madhe ka bashkia me malje. Tani bashkia me malje nuk ka interes sepse banorët i kanë ndër vetëm fushën ka aty. Po mirë, njerëzit do vinë te fusha, shëndsi ka ku është rruga e ku është. Po shtëpinë e kanë andej se kanë këtu në fushë. Pra nuk u dhimbse. Po, udhim se. Dhe kështu që ne kryetari na i ka premtuar rrugën që do na i bëj. Da bëj vetëm ky Tepelenës. Po, vetëm. Tërmeti. Tërmeti, po. Këtë na i ka premtuar dhe do na i bëj, na i ka thënë do na i bëj dhe shpresoj se nuk është burr që mballafi. Unë uroj më të mirën për ju, sepse këto fshatra janë bekuar nga Zoti, do duhet ishin bujtine, a për shembull këtu ku jemi ne, do ishte ideale një bujtinë. Shko, Tërmet Peçi me arenën e Tërmet Peçi ka bërë të tëra zonat i ka asfaltuar. Me terrenet vështira. Nëse ka dhe rrugë të tjera këtu që janë pa asfaltuara, po me fshatrat të gjitha i kanë asfaltuar. Ka ngelur vetëm rruga jon këtu dhe një rrugë në një fshat tjetër. Po, edhe me Zgoranit. Po, me Zgoranit. Të gjitha janë të asfaltuar. Juve ju gjeta në kulmin e punës sot. Po. Si quhet procesi i punës sot? Pishtosje. Pishtosje, që do të thotë? Që për të mjellë më thjesht, sepse na është koha që ngrohet dhe dhëmë kanë probleme djersitje dhe edhe fillon të qetin pjesën e poshtë. Po, pastaj pas 2 muaj qetën fare. Ju jeni të gjithë fermerë? Po, të gjithë fermerë. Shkoni ndihmoni njëri tjetrin? Po, kjo është traditë që ka ngelur që na brezat që sot i qetun nesër ky, pas nesër me radhë. Për sa bakti flasim në të zonë? Këtu ka qenë fshati Dukaj mos them ka qenë në rreth e Pelenës në të parët, në blegtoria që ka pasur. Sot është në gjysmën e çka qenë, shumë pak. Sa koka? Sot mund të janë të 3.000, 4.000 krerë sot. Ka qenë mbi 10.000 krerë dhe 20.000 krerë në Dukaj. Ka qenë 20.000 krerë, po, timta. Dhënë, dhi. Sot janë të 5.000, 6.000. Po. E trish, pra, 1/4 e baktive? Po. Po pse ka rënë? Sepse ato baktit janë edhe autoktone. Ato janë... Kanë shpenzim shumë të madh. Shpenzimi shumë i madh. Me këtë tarif që ka nxjerrë shteti nuk i mbulon dot me 12.000 lekë të vjetra për dele. Pa 12.000 lekë thonë ju është pa mjaftueshëm. Po çmimi i qumshit është për tokë dhe me të lutur e thon. Jo me 1.200, 1.300. Pra vazhdon në këto nivele. Po, vazhdon, ka filluar që në janar me këtë çmim. Unë e bëj gjithmonë këtë pyetjen, po si ka mundësi se ne marrim atë të shkret djath 14.000 lekë. Dhe nuk po i hyj asaj pjesës flas për djathën e deles. Po. Edhe të vis. Nuk i hyj asaj pjesës a është as është djathë deles, ajo është. Mirë, ti e merr për bio. Ajo është hall tjetër pastaj. Po minimalisht 14.000 lekë
dhe ju thoni që qumshi është 1200 lek, 1300 lek. Flasim me faturë, nuk flas s'janë vetëm mund të gënjej. Po mirë, çfarë? Bëjnë parat i bën baxhoja dhe ju keni vetëm krahët? Po neve pazarin qumshit e bën Baxhoxhiu, të shelegut e bën kasapi, ne thjesht jemi çoban atyre. Kjo punë është privat për privat. Nuk është se ka hapur një Baxho shteti apo kanë dhënë një çmim. Se ne s'kemi dhe një sindikat na mbështes. Sindikat do thoni që ju të fiksoni çmimin, mos ta fiksoj Baxhoxhiu. Por tani për veten në dyqan të djathit, unë nuk i them ne duam me kaq lek djathin, nuk e ka dhënë ai çmimin, apo. Absolutisht. Dhe këtu i shit s'jam unë, dyqani jam unë, duhet ta blej ai te mua. Dhe çmimin e vë unë, ju të ma çoj ai. Këto çmime që janë sot është për thallje me 1200 lekë qumshit deri. Të paktën me 2000 dhe është pak. Është shumë pak. Pra po që e poshtë 2000 lekëshit, ju jeni me humbje po thonë? Po me humbje më bën. Shikosh, Hajde të bëjmë çetin vetes. tani për atë tuf që kam unë vetë 16-17 milion. Shpenzim dimëror. Sa tuf ke? 350 krerë. 350 krerë. Sa subvencion merr? Për 300 krerë. Baktit e imta, me një mbështetje 1200 lek për krerë, për tufa mbi 100 krerë për fermë. Në rastin e baktive të imta nuk financoheshe më shumë se kur numri kalon të 300 krerë për fermë. Ne këtë vit kemi menduar që të tavan ta heqim, por masa mbështetjes të jetë 50% e masës totale për çdo zë. Tani, me këtë ndryshim, sjell ndonjë begati tek ju me 50% të 12000 lekëshit? Mbi 300? Duhet shumë lëvizje, shumë e pak. Shumë e pak. Shumë e pak. Se ka një ndjeshmëri. Pra nuk është se ka ndonjë zgjidhje. Ja. Atyre nuk u del për ilaçe për. Tani po të marrësh, mos marrim Greqinë, të marrim Kosovën, 15 vjet shtet, s'krahasohet me. Sa është Kosova? 28 euro. Po të 30 euro po për krerë. 30 euro. 16 vite shtet. Kjo është e trisht. Shteti miri. Tani, subvencioni vetëm që i jepet për baktin vetëm ky është? Po 12000 lekë për dele dhe për naftën. Nafta për bujqësin nuk do të mundsohet me naftë, dhënë me bidona apo formë tjetër nëpërmjet kartës, por lek në llogari dhe për këtë jemi duke punuar që dhe të kemi një mbështetje nga sektori bankar me kosto të reduktuar për ato llogari të fermerëve që janë përfitues të naftës. Është më mirë në lek? Më mirë ishte naftë. Më mirë ishte naftë. Po më ishte naftë sepse mirë. Po ishte problemi se deri në 31 dhjetor s'ka donte afati si vjet e shtytën ata, po ne kishim mbaruar punën. Marrin naftë të gjithë. Shko, tani fermer me 1 hektar nuk mund ta quash. Po kështu e ka vënë ligjin Po me ligji nuk është fermer me 1 hektar tokë. Po ç'a quhet ai? Tani po Tani tokën e kemi të grimcuar, e kemi të Po ç'a do mbill në 1 hektar, ç'a fermerisht? Do mbill gruro, do mbill misër, do mbill domate, ç'a do mbill? Do mbaj lopën, ç'a do mbaj? Po me ç'a themi ne që këta në Po jo më të ndjeni ligj shteti do të jetë në këtë deri në këtë, për çaj s'është fermer, ai thjesht mba shpinë me atë me 1 hektar. Me 1 lop nuk s'është për treg. Mba dhall për shpinë kaq. Mirë, edhe për paktën Vetëm shteti për hallën nuk e i bëhet bark, po prap fermer quhet ai, nuk është fermer për shitje, nuk është fermer i madh, quhet fermer i vogël. Po dëmton të madhin. Pse e dëmton? Po dëmton sepse ky do marr dhe ky na këto lek do marr dhe ky. Qeveria ka deklaruar që blegtorin si rrallë herë e ka mbështetur këtë vit. Këtë vit synojmë që me mënyrën se si është ndërtuar skema, fondi të mbështesi më shumë se sa 70.000 fermerë. Jemi nga vendet e vetme që s'kemi taksa në këtë sektor. Ata që morën niptin sot janë përfitues. Ata që e morën më shpejt përfituar më shumë. Dhe për këtë do na shërbejnë shumë dhe satelitët, sepse do kemi një pamje shumë të qartë në kohë reale të gjithçka e ndodh në territorin bujqësor. Për kontratat 10 vjeçare do marrim një angazhim unë dhe ministrja bashkë me kryetarët e bashkive dhe mendoj që është një gjë që mund ta realizojmë. Po bashkia këtu ne kemi bërë 10 vjeçare kuat. Unë jam i pari i kam kontratë 10 vjeçare. Pra përfundimisht Po. është vendosur në Po jetë. kryetari i bashkisë ka shpallur të gjitha kush doj vetë aplikoj sipas kritereve që ka Po shteti. vetëm ky kryetari i bashkisë. Unë flas për bashkinë që më fajson mua. Ky është lajm i mirë. Kryetari i Që bashkisë e kullotat janë Belen bërë 10 vjeçare që kërkon nga lajmi i kriteret. mirë sepse
Në Gjirokastër nuk ndodh kjo. Nuk bëhet kontratë që ta bëj drejt për drejt kryetari i bashkisë dhe thotë që është miku këtij, miku atij, bëhet në këshill të bashkisë, kalon këshill bashkisë, miratohet këshill, pastaj vetë te kryetari i fundit. Shumë mirë. Tani, ju thoni që është e pamjaftueshme subvencioni? Po, pamjaftueshme. Sa duhet jetë subvencioni? Po të paktën 20.000 lekë vjetër. 20.000 lekë. Të paktën. Sa duhet jetë subvencioni? Po të paktën sa shtotor ta hujmë 20.000 lekë, sepse unë për një dele shpenzoj diku te 65.000 lekë në vit për një. Për 200 krerë që kam una, Pra i 12.000 lekë nuk është lëviz shumë. dhe është Asnjëherë. pa vlerë. Që të fetërin jam me pak fjalë do ta kem mbi 30 euro. Mbi 30 Të euro. them unë, ai sa iku nesër, iku në Greqi. Po. Unë ika në Spanjë, në Franca, në kut në Zerilat. Të kthehet, të ngjallërohet vendi, duhet të jetë mbi 30. Mbi 30 euro. Pra 12.000 lekë për ta kuptuar, edhe me lapse letër, sepse ne nuk është se po bëjmë politikë këtu. Jo, jo, shpenzim po që këtu ti është- jap me fatura, ti shikosh me fatura bankare që bëj pagesat. Ndash të kullotave, ndash të misrit, ndash të gjitha. T'ja shpjegojmë kryeministrit, pse duhet jetë 30 euro dhe jo 12.000 lekë? Po pse duhet punoj në Kosovë, në Gjermani? Pse duhet të paktën të kem gjysmën e shpenzimit dimëror në shteti. Pra, mund të mi tregosh cilat janë shpenzimet pak a shumë me kostot e tyre? Po, vetëm kullota dimërore Po? që blej Po? më vend 12 milion lekë. 12 milion lekë. Po? Edhe 6 milion lekë misër. Pra e grur, 12 milion po. kullota, 6 milion misër, Po. totali 18. 18. Mos t'i fusi pastaj të tjera të gjithë. Po krau jot i punës? Ne vetëm shpenzimet thash që bëjmë dimër për dimër. Domethënë ti me këtë 12 sa Me nxjerr, 18 milion lekë shpenzim dimër. me këtë 12.000 lekë që merr nga shteti, sa mbulon? Sa përqind të shumës? 2%. Po ja bëj llogariti sa i vetes, 10% nuk. Po çfarë do të thotë? Se 3 milion e 600 mijë. 3 milionë e 600 mijë. Po. Domethënë, bajt, jo, i bie diçka më shumë se sa Po te 15%. diçka më shumë. Po. Domethënë ti je i humbur nëse vazhdon në këtë mënyrë? Në këtë se vazhdojnë këtë mënyrë janë drejt të zhdukjes. Ose nuk do ketë më mall bio si që i gjetet i sot, do t'i pus në stall, do t'i mbaj si e Gjermani, nëse më intereson. Dhe atje ose si spanjolli, nëse nuk kam interes dashur, do t'i shes fare dhe do shkoj në drejtim tjetër. Se ne vam 30 vjet, kemi ngelur në vend me këtë punë. Po si shpjegohet që shifrat që në jipen, në referohen në mediave në Tiranë, thonë që këtu prodhimi i qumshit është deri 95% prodhim vendi. Tani kur erdhe na Tirana te Belen. Po. Sa krer lop pe rrugës apo kope me dhën apo me dhi. Zero. Po pastaj ku nga ka qenë Unë nuk pash as këtu, deri këtu kur Shumë afrova bukur, këtu. valla. Ta fillova Tirana të ne shkoj. do të hajtë dhe Tiranën në zonën e Mallakastrës, te 24 orashi kalove këteja, që është zonë që vektorale, më thuaj sa kopek e pa rrugës. Po thash zero pra. Vetëm kur u afrova Po nga do të këtu, dalë qumshi pash pastaj. disa dele, nuk e di këtu nga mbrapa Kodrës. Nëse vjen na jashtë këtu pastaj s'kemi qumësh, se ti s'ke gjën kryesore. Ku s'pe lop, dhëm, dhi. Ka vendi jonë, këtu nuk del për 2-3 qytete ku mbulën. Dalin ca të tjerë atje, bëjnë shfaqje me derdhje qumshi në rrugë. Ndërkohë që ne prodhojmë në vend 95, 97 varion përqind të produkteve të qumshit. Tani si mund t'i prodhoj në vend? Si mund t'i mbuloj vendi 95-97% produkte të qumshit, ndërse këtu, siç thuhet në televizor, kanë ngordhur gjithë lopët, janë zhdukur gjitha delet, janë arratisur gjitha dhit. Kush e bën të qumsh? Mushkat? E shikon atë malin larti? Po. Para 10 vjetësh ai ka qenë çdo këm një stan. Komplet shemë sy. Sot janë ose janë. Sot ke të tërë që në po të vesh që shërkori ke 3-4 stane të shumta. Gjithsej. Me të shumta, kaq. Kurse para 10 vjetësh ka qenë çdo këm një stan. Ishin mbi 100 veta. Po më shumë kishte njerëz mali se sa në fshat. Ku ka lidhje? Të gjithë kanë ikur jashtë, kanë ikur. Shteti, kush Tiranë, kush jashtë shtetit, ku si jetonin dot.
Do të thënë, kesh këtë pasuri. Po jam është të gjitha pllaj mali shikon ti. Me ato ushqim të përsosur, me ato delet përsosura, me këtë bukuri. Jam o djali ka shitur, i ka pasur dhe djali ka shitur. I ke shitur? I ka shitur, po. 6 vjeç i kam shitur. 2 vjet e lagje banu, pastaj kam e. I ka shitur djali. Tu të pak të haja bukë për stip një gjë. Ndaç bargjo, ndaç reakcione. Po, ta mbaj pak të lutem që ta dëgjoj. Shumë gjëra sipnin këtu. Kupton, të mbani me shpresa, ja sot ja nesër, jo po patë mikun hangre, po s'patë mikun vdiqje. Pra vazhdon ajo puna mirë. Jo, miku çifliku këtu i themi ne. Kupton? Tu është zero çdo gjë. Gjëna kyç punon e ka zero. Ne para nuk vinim në shkollë, vinim me bakti. 2 vjet gjimnaz kam bërë, mi kam dërguar me vi. Ky s'ka bërë fare gjimnaz, ai tjetri asnjëri. Të gjithë pra pas kopeve. Po se hanin bukë ndarë, se s'kishe çaj. Se ai që ishte me partin, e kishe rregull. Me që se ishim me partin, Ju me krah tuaj. jo, me kratë Me me krah lokal. atëherë, me krah tani. Edhe sot është gjë kot fare. Po su rritën çdo gjë. Ti japi shpërblim valla. Ton si ai që ka 5, si ai që ka 7, si ai që ka 2. Që marrin të na pak të janë të kënaqur që të rrin. Se po mori ky, e s'mora unë unik i shes. Po, ai tha që për ata që kanë pak thatë, mos marrin tha që të marrin ata që shumë. Jo, ai tha për tokën. A, për tokë. Nuk tha për blegtorin. A ju për blegtorin? Ai që ka pak Po, tokë, dhe do të toka- lidhi një azistencë kështu në bashkia. Ai që ka 1 hektar tokë nuk pyet fermer. Se mbulon dot me naftë ai lërti lidhi një. Po ai që ka 100 kokë bakti? Jo, ai duhet marr. Shmerë. Duhet marr sepse S'ka ma. ai nuk mund të konsumojë. 99 nuk merr. Nuk flasin, po kaluan mbi 50 krere lart, normale që ai s'do ta konsumojë dhe ata që kanë 30 kokë çojnë 5 kg mbarë. Do ta konsumojë gjithë për vetë. Jo, nuk merr subvencion flas. Mbi Nuk e di si vjet. nën 100 ja. Nuk fitonte, ka qenë anke. Kjo është nën 100 dhe mbi 300 që është ajo shuma 12000 lekë. Çfarë kuptimi ka kjo 900 smerë dhe mbi 300? Ti ma shpjego ti se unë jam nga Jo, më qyteti. kuptimi që Unë prandaj kam marrë të dëgjoj po ty. pra, kuptimi që është tallje me Jo, poplin, me fshatarin e shtallë. Po ta gjykosh ka qenë në mënyrë që ti të shtosh. Çfarë mënyrë mos e ti lek të nxjerr në xhepi, mo shoku që mban 600 deri në zot. Ti ke 80, shtoj dhe 20 bëjnë 100. Ai ti që dëgjoj një sekond, ti që ke 300 ose 600 ty do të ndihmonte më shumë valla. Nuk kuptoj, edhe ti nëse ke nëse 80, shtoj dhe 20 bëjnë 100. Po ja që nuk shtohet, se ajo shtohet në varësi të tokës. Po s'pa të Do të mbante tokë, njerëzit të tërë një lloj. si do t'i mbash ato Në dele? çdo vend të Evropës nuk kam se është kam unë mjekun e hangra, është një lloj të barabartë. Çështja është nëse nuk lëvizin këto çmime ti për 2 vjet këtu nuk do Qa për 2 shikosh vjet, më mo, hajde ngush, nuk do shikoj, shikosh s'kemi më njeri. kope, nuk do shikosh më stane, nuk do shikosh më blektor, janë deri do ikin. Është sektor në zhdukje. Po, kryeministri mund të drejtë tas ja të drejtë këtë mund të thotë sepse Në vitin e kaluar bujësia dhe mund çaj shpreh ai, po ai. Po, domethënë ai Ministri të vej në çdo vath stand ka ju Normal. apo veriu, dhe të ketë të doj nuk i gjezdis dot. Ka sigurisht një rënje të numrit të krerëve në fermat e vogla, por kemi një rritje të numrit të krerëve në fermat e mëdha, ato mbi 50 krerë të imta. Në vitin e kaluar Ministri këtu janë bujësie që shitur përgjigjet, po ka drejtorit ka mbi 4-5 kope në 300 krerë në vitin e kaluar, ku në këtë zonë. e kanë mbyll Po. aktivitet. Po në të gjitha fshatrat e Labërisë, sa ose edhe të Shqipërisë, sa humbje ka i kanë shitur njerëz. Kjo fjalë vetë për zonën këtu që janë 1500 km më pak në viti Për kaluar. zonën Ne këtu, zëmë në po zonën zonat e tonë, tjera, po prandaj. flasim për zonat e tjera. Se kështu është në çdo zonë, nuk vetëm këtu tek ne. Tani pse nuk i ktheni ju në bujtina këto zona? Ço ju Po pengon? kush do të vitë te bujtimi? Jo, Nuk është ka një problemi se kush do vitë bujqan. Po Agroturizëm që quhet. Agroturizëm, po do një investim se s'mund ta ngrem dot vet. Nuk e kemi fuqinë ta bëjmë një Po unë agroturizëm. kam dëgjuar që zona juaj është zona më e mbështetur Po, në vërtet. agroturizëm. Janë sot që flasim 11 shtëpi të rindërtuara, janë 6 kërkesa për projekte të reja agroturizmi dhe janë edhe 27 kërkesa të tjera në bashkinë e Tepelenës për rindërtime të tjera. Sepse të gjithë i kanë tani më sytë tek e ardhmja dhe emigrant që po kthehen apo që Këtu do e investojnë këtu. Po. Po pse këtu jo?
Tani është më e bukur kur Veleshi se sa këtu, unë shoh natyrë nga gjitha, bukuri nga gjitha anët, vjosën e kam në sfond, besoj se e shoh njerëzit. A mund të ma shpjegoj njëri këtë pse kjo zona juaj nuk ka mbështetjen e agroturizmit? Po në radhë parë nuk kam mbështetje sepse unë si fermer që jam, i pari kam frikë të i festoj të bëj një bujtina apo një diçka tjetër agroturizm si shtu ati, sepse ato të ardhura që kam, i mbaj për të jetuar të ushqej veten familjen, një hall, një Është problem. investim me risk, po thoni, ja? Po, edhe ku ta di unë se do kem të ardhura në ai festim, nuk do kem. Po në qoftë se ky investim vjen nga shteti, siç vjen në formën e granteve për bujtina, ne kemi dëgjuar që po të na ndihmoj dhe shteti, ca shteti diçka mund mirë mund bëjmë. Ju keni aplikuar ndonjëherë në bashki? Jo. Për agroturizëm? Jo. Po s'kemi mundësi. S'ka mbështetje më. S'ka mbështetje. Po duhet më ka jeti. Frika është e madhe. Më ka jeti ishte i vogël. Sa i mund t'i hedhi 10 milion lekë, ai ato ka tëra. Po si ecë apo ku të vej, tani si prap me xel. Po si duhet ishte? Po ishte që të kërkonin ata vetë shteti për aplikim, jo të vija unë të shteti. Që të rinjallë të Shqipëri. Pra ti po thua që të zbresin ata në terren dhe të piketojnë zonat? Por ata miratojnë ata olla, më kupton. Po pra, po zbëret ti një kërkesë nga ta di ai që ti. ti. Ai ka 10 kërkesa aty, nëse do bëj gjë, mbaj unë përsipër. As ta varin fare. Janë mashtrime këto reklama bëj dhe unë tër ditën. Është nëse unë miratua vetë ai pari, unë i dyti ky, të tërë me radhë bëjmë aplikim. Të tërë Ka miqësi, a? Të tërë bëjnë aplikim. Po këtu në zonën tuaj, ka bujtim? Ka. Është një bujtim? Është një bujtim. Sa shtretër ka? Si shtretër? Apo se dini? Si kapacitet mbajtjes? Se bujtinat? Ka goxha kapacitet, ka. Mirë, s'është keq. Po pse të ketë një mos ka dy? Janë 2 bujtina. 2 bujtina. Është edhe një në qendër fshatit të hapur tani. Kush? Të mbështetura nga shteti apo? Jo, njëra është mbështetur nga shteti. Nga ZBR-ja. Ore, ju keni marrë ndonjëherë grande nga IPARD-i, nga ZBR-ja, ky fshati juaj ka qenë? Ne tash e dëgjon si emër ZBR-n. Pra asnjë fermer këtu po thua që nuk ka marrë? Mon njeri mos i jep njeri syt. Ai e ka për vetë e ka në spangur, çaj, ju prish edhe unë tjem. Unë që jam bari, vetë atje s'dua t'ja di më prapë. Sa vjeç je? 26. Kur ke dalë për herë të parë në mal? 4 vjeç. 4 vjeç. 4 vjeç. Çi 4 vjeç? Majt gomarit. Po ka më të rinj si puna jote? S'ka shanse. S'ka. Vetëm kaq të rinj. Ore për një vit vetëm pleq po gjete këtu dhe në ata që dalin gjithë avllia e them brenda. Po kur flet ti kështu me këtë bukuri 2 kilometra nga autostrada, çfarë duhet thotë ai më i malit atje që mund të jetë një fshat i thellë i tropoj sa i kuq. Po ti ke fshatra këtu që su vete makina më. Dhe sot që është 2024 su vete makina. Tepelen nuk ka fshat që vete makina. Po ka plot o valla. Flasim për bashkinë Tepelen nuk ka. Më thuaj fshati nuk vete makina. Tepelen. Po ja me zgorani, ja thaj këtu. Me zgora nuk vetë, duhet të jetë makinë e madhe, sepse bie edhe ngërmin pastaj. Po mund të jetë vetëm me zgorani. Po tash po, më pse duhet ta bëj, duhet ta lë me zgorani, se janë të djata, janë të majta. Nuk është problemi i djata apo i majt. Po ja këtu dallën njerëz. Unë kam besimin që kryetari si individ, kryetari do ta bëjë. Edhe ju s'keni rrugë. Po. Ne na i ka dhënë llafin dhe unë kam besimin në kryetari. Tani ti me gjithë të pasuri që ke këtu. Sa herë ke shkuar bashkisë, a qeverisë për të kërkuar për agroturizëm? Shumë nuk është që kam vajtë në bashki dhe kam kërkuar. Nuk e vajtë? Jo, nuk kam vajtë. Kam kërkuar se nuk kam pasur momentet anën financiare që ta bëj. Po qeverisja e drejtuar për grante për agroturizëm? Kam tentuar. Ke tentuar? Te ka ZBR, besoj? Çfarë përgjigje kam dhënë? Nuk është se është në është dhe në i përgjigje, nuk është dhe në i përgjigje. Që do thotë s'ke marrë përgjigje, okej? Sa ta kështu. Po t'jetë okej, do ta kishin sjell. Do ta kisha bërë. Po. Ti i plotson kushtet? Po mendoj se i plotson. Që janë sa sipërfaqe territori. Se kjo është tash, kjo është lëndim si. Gjithë kjo sipërfaqe që shkon këtu është imja. E gjitha. Po. Edhe andaj poshtë dhe shtëpia dhe gjithçka. Në funksion. Po. Delet i ke, tokën e ke. Kamerën të ke, shikojmë atan. Po, andej ke edhe ulli, mos gaboj. Po, ulli. Për ty nuk mungon asnjë. Asnjë. Vetëm ndihmë më. Vetëm ndihmë. Jo kjo po të tërë dhe këtyre. Ndihma dhe fuqia punëtorë, se këtu është problemi që s'ka dhe punëtorë.
Ky është halli madh tjetër pastaj që. Ka punë punëtor. Me çfarë do punosh? Ja zëm se ti e hape. E zëm se e hape bujtinën nesër. Kush do të punoj ty këtu apo familjari të punoj? Mirë, mos mund ta përballosh, do marrësh edhe punëtorë, se përballon do të tëra. Sa ka shkuar punëtori? Nuk bëhet fjalë për sa ka shkuar rroga, nuk e gjen. Nuk po të vjen. Nuk po diskutohet. Ka Me të qenë lutur të t'japësh para 2 vjetësh ka 35.000 qenë lekë. 10, arriti 15, sot 30. 35.000 lekë. Po, 30 me nuk të të vjen. lutur. Për të bërë punën e Po shkollës. mendoj që një apo për të bërë- punëtor bërë sot punë në fshat, të punoj këtu, ullirin, një punëtor bajamin sot tjetër. këtu është më mirë nga në Greqi. Punën e çobanit kërkon 1 milion. Nëse një punëtor sot në Greqi merr 50 euro, po ti fush sigurimet që paguan atje qiran të gjitha nuk i ngelet. Atje marrin edhe nga 70-80. Unë i mora një minimale. Dhe atje është bërë keq. Jo, në bujqësi Për 50 punëtor. euro marrin. Vjen këtu ja ikën. Në bujqësi në Greqi nuk besoj të marrim shumë nga 50 euro. Nuk merr më Çdo shumë. emigrant punon vetëm për 3 muaj. Po mirë, pse i ikin njerëzit? Se unë këtë se kuptoj. Tani ti thua që këtu është mundësia për Sot të po punuar një për të punëtor marrë. sot 30 deri në 35.000 lekë ose edhe 40.000 lekë për mua shumë mirë. Është shumë mirë. Po. Po ti nuk e ke mundësi ta paguash 35-40.000 dita. E ke? Po edhe e kam. Edhe e ke. Po. Më bëhet qefi? Po problemi se s'kemi punëtorë. Bëhet qefi që ke forcën. Po thot kryeministri do i marrim kështu nga vendet e treta. Afrikan, Bangladeshas. Ata duan muzikë. Sa të mësojmë gjuhën me ata neve. Ata duan muzikë. Mama 80 vjeç. Pra nuk jam për atë punë. S'jam për punën. Sa të mësojnë në ne ata, s'dojmë ne më pas. E qartë. Do të mbajmë rolet. Okej. Të nderuar miq, do kemi vetëm një ndërprerje të shkurtër publicitare. Jam me blektorët e fshatit Dukaj, fshat perfekt për bujtina, për agroturizëm. E pra miq, ndodhem në mes të një lëndine shumë të bukur me fermerë të cilët i kam shkëputur nga puna, nga blektoria, për të treguar hallet që ata kanë, dhe që sipas tyre janë aq të mëdha këto halle, sa i kanë stopuar në vend madje shumë, fermerë të tjerë i kanë shitur kopet dhe kanë emigruar. Sa veta ka fshati juaj? Sot fshati janë të 100 familje. Të 300 familje ka qenë, po më shumë ke moshën e tretë. Po moshën e tretë kemë shumë, që banojnë. Jeni këtu? Banoj E ky ja këtu me më. Ti jeton me blektori. Në blektori. Është bukur të jetosh me blektori? Është shumë bukur që të jetosh me blektori. Pa e vështirë shumë. Po është e vështirë, po s'ke që i bën. Është e vështirë, po të na ashtu shteti. Kur ju pash aty që në orën 9 që ka marrë hurome, deri 4 orë për kulur aty, 5 orë për kulur. Në orën në 9 apetitin e Në Greqi në 400.000. Për që në orën 4. Pra gjithë ne që këtu janë ngritur që 5 njerë janë të ngritur nga gjumi dhe në orën 9 mbarojnë. Në orën 10 marrë. Qose Edhe 11 do vemi. një punoj shteti e ka 8 orë nëse kemi 8 orë. Ju vjeni, ngryseni me hallet e... Ne s'kemi orar gjumë. Ne rrim dhe pa gjumë, valla. Po si e përballon, sa Pa vjeç je? 63 vjeç. Edhe i qef. 63 Është e vjeç. lodhshme. Shumë e lodhshme. Ne nuk flem. Natën i ruajmë jo dha ujku. Ska punëtor, vjen njëri. Ka rrugë, Pandaj, ju keni hallë se ka subvencione të ulta, keni hallën se po dilni edhe me humbje. e u bjet madhe. Shumë. Ky sektor Qartë është sektori themi ne, halleve. Është edhe sektori më i bukur sepse po të dëgjojmë refrenin, është vetëm refreni agroturizëm. Na ujku do t'i ruajmë, po si do bëjmë këtyre problemeve të tjera. Se një ministri a deputeti që rrit 5 minuta. Jo, që ta besosh duhet të jetosh të paktën 24 orë. Po jo këtu. Me vend. Iki me vrapë. Qa me vrap, more, i zure tërme Jo, duhet të rish 24 Nëse orë. unë, Po sot është kohë e mirë dhe mund të rish. nëse unë Do të jetë po një tregoj një sekret Një vogël. ditë qiu. Një sekret vogël, kur jam qenë 15 vjeç, kam emigruar në Greqi dhe kam Ditë qiu të punuar. shkosh këtu. Kam punuar ja 2 muaj në dele. Kështu që kam përshtypjen ndërroj pak. E ke pak pak a shumë. Do jetoj pak më shumë. Është shumë punë e vështirë, valla, është shumë punë e vështirë. Çoballaku. Një ditë qiu që të vish Nëse ti. s'ke mbështetje në këtë punë, nuk Si ja bëni kur është shi këtu ke kjo rruga? Me qisme. Me çizme, ha? Po hyn makina Me qisme dhe peleri. Me të keq. Me të keq. Nuk shkon makina. Po ngeli Fal. do të i gjipi. Se një dy ditë do Kështu, bëjmë. valla. Ngelet nuk del. Qartë themi ne. S'kemi që themi me. Këto probleme janë. Sa fëmijë ke?
Apo s'ke? 2 fëmijë, 2 djem. I ke këtu apo jashtë? Po këtu i kam, Këtu. këtu. Të paktën nuk pas kanë lëk. Jo, janë të vegjël, ku do ven? A janë të vegjël. Po që syt ku i kanë? Do Te ndjekin. mua që tu qoj, Po Buk. do ndjekin zanatësit që po zanatin do ndjekin Do ata, ndjekin, s'kan ku a? të ven. Nuk do ikin? Jo. Nuk e praktisi këtë. Jo, si Është kina, lajmi i mirë, nuk i kina, po, që- si kina. Që këto zonat bukura do vazhdojnë Kështu që të prosperojnë dhe të zhvillohen. ne ty falenderojmë që po na merr në këtë emision shumë të mirë. Faleminderit juve. Shumë faleminderit edhe. Sepse po folët ju, Shumë dhe faleminderit. ne shpresojmë që këto hallet që ju keni t'i çojmë atje ku bëhen politika dhe të kuptohen të vërtetat ashtu siç janë. E bardh, e zez. Në rastin tuaj ju tha Tërmet Peçi ka bërë punë të mirë dhe ne këtë fjalë do ta çojmë atje. Për aq sa ai ka bërë. Tani atë që ka bërë nuk mund t'ja mohojmë do. As ne nuk kemi qëllim as të nxjim punën Se e është një askujt, ligj i dhe duket, as e të kuptoj. zbardhim punën e askujt. Ama ca gjëra këtu po Një fjalë duken urtë i themi që fshati që duket nuk do kallavus. Ai ka bërë shumë punë mirë, por që ka dhe ca problematika të vogla që nuk i ka dhe ai ndonjë. Punën nuk mbarojmë. Do sovat e shtëpisë i bëj vetë unë. Unë ty të falenderoj shumë që na erdhe sot në këtë kohë të bukur që ne Shiko, po si bashki, po ta shikoj si bashki, se një bashki e vogël është, bashkia e Belen. Faleminderit juve. Me ujin si jeni? Ujin e pishëm. Ujin e pishëm tani ne këtu e kemi marrë privatisht. Akoma? Privatisht na 3 kilometra Po, larg. dhe Po kemi si e marrë keni privatisht. bërë? Me lekët Me lek tona të kemi marrë, po ky nuk ka ardhur akoma këtu, se nuk ka Nga e marrë. merrni diku atje Po, atje përballë. marrë. Marrëm Edhe një ai atje merr, në fundat i malit atje. Funda ti mali. 3 kilometra larg nga këtu. Po deri tani Edhe në 34 Berat- vite ju s'keni pasur. Jo, kemi Kemi pasur na linje qytetit. Aha. Në linje vjetre e qytetit dhe Vam 3-4 vjet që vuaj bërë. Ajo linjë është mbyllur, është bërë linjë e re dhe nuk mund të futesh tek a linjë që të marrësh ujë Pse direkt. mos futesh ujë? Në sifon s'lejohet. Ne na ka pru linjë tjetër, jo ajo firma që po bën atë na e ka bërë bashkia, këtë personalisht bashkia ka bërë. Për këtë fshatin tuaj, Lagjen këtu e ka bërë personalisht Vetëm për bashkia. këtë lagjen, po ajo lagja atje. Ata kanë ujë, kanë me Kanë pompa ujë atë ata. po dhe atë Po bashkia. kjo këtej. Edhe ajo aty ka. Ka. Po. Ka. Ne këtu na ka pru linjë bashkia. Me qartë. Nuk ka mbaruar akoma sepse për lidhjen po që tubacionin na ka shtin na ka bërë. Më thanë që ishte hap edhe një dy bujtina këtu. Këtu në lagje jo është matan këtë zonës. Ata e pas kanë mundur ta marrin ato ta ZHPR-s. Janë treguar më të shkathët. Më të shkathës. Po. Qa do thot më të shkathët në kushtet tona? Më të zgjuar. Më të zgjuar, Po. më me miq? Po, dhe mundet. Dhe sa më të zgjuar normale ka dhe një urim të. E kuptoj. Si të quajmë? Se Arbri, Arbër, sa vjeç jenë? 32. Sa vite ke që punon me bajk? Se jetë pash ishe shumë i shpejt. Kam qetë 12 vjeç. Ishe zhiva të ty. Ha? Kur tha ai që kur kam lerë. Para një viti i ka në Greqi, për një jetë më të mirë, po dhe atje prap nuk është se, kur nuk di gjuhën, nuk merr dhe lekun kur i thonë, më mbante pronarja me të tëra të mirat, me makinë, me të ngrënë, me shtëpi, me çdo gjë. Kishte një hotel, kishte na 3 vila, si mirë mbaja lulishten. Dash e pash që edhe atje nuk i mi ato fitimet mujore si duhet edhe i ka erdha prap këtu. I shita bakti dhe i bleva prap. Po, i shita. Je bërë pishman që më këteve? Jo, nuk jam bërë pishman. Pra ndryshe nga Po. bashkëtarët të tu që thonë që këtu po shkon drejtuar e thua jo. Dhe ai në qoftë se do jetë në periudhën do jetë drejt s'ka shabit ai do vjen në rresh në. Për momentin do t'i mbaj, pastaj me kalimin e kohës në rast se nuk rriten çmimet edhe unë do t'i shes prap. Kush është për ju gjëja që duhet të ketë ndryshimin më të shpejt? Subvencioni apo çmimi i qumshit? Këto janë të gjitha me radhë. Siç janë ngritur ushqimoret, të ngrihet edhe prodhimi jon. Pse të mos të ngrihet? Te unë nuk punoj për vetë, unë punoj edhe për 200 persona të tjerë që i ushqej, na prodhimi im. Para 4 vitesh kisha 450 klerë, ishte qumshi me 800 lekë. U detyrova i shita. Ky sektor që kemi ne, këtu janë rritur çmimet. Tani vetëm një shishe ujë 500 gram në lokale pi 700 lekë. Tani 1 litër qumësht. Ta marrësh 1200 lekë. Ai në supermarket që blen ti, ai nuk është qumshi i fermerëve kështu. Po Ai është qumshi qumësh kujt pluhur. është ai? Po qumësh pluhur. Qumshi jon i një shtetit, ai pak qumësh që prodhohet.
Kush e thotë Neve që këtu jemi hanë këtu më shplur. E di një Unë, ai dhe ai e çojmë qumshim tek firma në Kakavite Girofarma. Dhe ku shkon pastaj e bën për tregun ton apo për tregun e huaj? Ajo për tregun ton shet kos, dhall, giz, djalpin edhe djatin e nxjerr në Amerikë. Ku e vërteton ti? Po ata kanë thënë me gojën e tyre. E më thot shumë gjëra. Po mirë, edhe me pagesat nuk janë korrekt, kam plot 4 muaj që po çoj prodhimin atje, nuk kam marr asnjë lek deri tani. Asnjë lek, vajta para 3 ditësh, të mia lekë të muajit dhjetor, më kanë dhënë 400.000 lek. Kam 12 milion lek për të marrë sot atje. 12. Po. I kam edhe faturat në shtëpi, po duhet i marr ti tregoj. Po ky është hall tjetër pastaj. Shtë punoj më unë tani. Edhe me grumbulluesit keni punë, edhe me kaq pak qumësht, dhe me kaq pak çmim keni problem? Po mo. Kam 12 milion lek fiks pa marrë sot. Pra ju keni problem çmimin e ulët, problem edhe mos likuidimin? Edhe mos lekuidimi. Po ju e keni problem. Po të njëjtën jemi. Të njëjtin problem kemi. Pra, çmimi i ulët dhe mos likuidimi edhe për ju. Do të shesim ata, nuk e mbam. Ja unë kam 5 fëmijë për të rritur, pos marr. Ka 5 fëmijë ky. Ba kod hekin në Amerika në. Tani ky paguan fugonin që të bën fëmijët me maliaj. Apo do ikin Tiranë punojnë. Jep 50.000 lek për çdo fëmijë në muaj. Ka 5 fëmijë në shkollë, 250.000 lek paguan fugonin për këtë. 250.000 lek vetëm për rrugën, për këtë 2 kilometër sfam. Po se fugoni është privat, do lek. Po që e ka bërë çmimin tillë për shkak të rrugës besoj se. Normale se. Po ishte i asfaltuar. Po ti rruga mirë me bicikletë vetë, se ja të kësh. 10 minuta brenda paktinë edhe i çoja edhe vet. Dhe ti paguan 250.000, ti ikën minus. Ja, kthej kokën. Muaj për muaj. Direkt atë që kam me dhën tani të fëmijët janë Ja, tek i ka lektorin ky. Sa kokë baktike? 300. Me prapë s'të del me 300. Shumë devo 5 fëmijë, unë nusën vet, Është vetë i nën shtëpi. plejt, vetëm unë punoj. Ja, tani kam dërguar fëmijë, tani njova këtë shokun për bishtosin e dhënë. Tilia brenda ja kam dërguar fëmijët. Çfarë do bëj? Plakun e kam pa mundur. Të smure e ka të operuar në zemra, mirë dikut e 400 ca mijë lek ilaçe në muaj, unë e kam xhaxha. Të e kam vlla. Ai është hall tjetër pastaj. Po mos ka mundësi që të vej të çoj baban për vizitë, s'ka me kele baktinë. Ti lësh brenda ato s'duan tani as miku as shoku e thon se ngordhin apo s'jap një Do me thënë është ajo shpreha larg qof mos u sumush që ju që të zini krevatin se Vjen ato ku, o do të sheç o ngel. asnjë ditë nuk rrini dot në krevat. I bëni smundje këtu në edhe te miku këmbë. te shoku vemi natën se s'kemi kohë ditën, japi makinën zbretim natën. Ne kalojmë këmbë. Me 40 e kaloj ai në këmbë. Covidin. Ora gripin. Gripin e tanishëm. Një muaj gjysmë, sot akoma këtu janë dhe kalova në këmbë. Asnjë ditë shtrirë. Tani po rrezojnë. Do vjen sa liberova kalla. Ore, si ja bëni për mjek e për infermier këtu? Se rrugë e morën vesh që s'keni, po i paktën mjek ka Shkon problemi infermier. spitali se ne spitali infirmeri është në fshat, nuk na e kemi larg 4 kilometra qendrën e fshatit. Si ja bëjmë në Gjirokastër? Ja, për komprim smur, 2 kilometra ti e per rrugën 2 Po. kilometra. Nuk është problemi se kemi pasur një problem për Po ka fshati infermier? Ka infermer, ka qendër shëndetësore. Po ne mjek? Vjen mjeku në fshat, Nuk e sepse di me mos që janë të të njëse moshuar, ata të moshuarit. Nuk e di se jam larg asaj zone, po që ka Nga qendër Tepelen, shëndetësore. Duhet shkonin. Po pse këtu nuk vjen asnjëherë mjeku? Vetëm një infermier. Infermer ka, në fshat ka. Jo, mjek. A vjen mjeku më në fshat? Jo, nuk vjen më jo. Nuk vjen më mjeku. Edhe ndoshta ama është një punë dhe nuk e njohim ne. Jo, një mjek familjesh që është Tepelen, ai di unë që është të gjithë. Atë Pra duhet shkoni ju atje në Tepelen. Nëse do vesh të bësh një vizitë tek një mjek, do marrësh një vërtetim te mjeku. Po, gjitha të moshuar të pamundur këtu, për shembull vllai jot për shembull është i smur, duhet shkojtë se s'bën atje në Po do marr Tepelen? një fat tek ai se pranon mjeku. Do marrësh te mjeku familjes që të vesh. Po, mjeku familjes është mjeku familjes, do thotë që është në fshat. Prandaj ka emrin Pa mjeku s'ka një familjes. fshat, s'është për një fshat. Ai ka s'm fshat rrugë. Ai është për tër në komunën qendër për shumë që ka qenë. Një mjek. Një mjek. Tani ku do vejmë para, ai do vite mua, do vite tjetër një herë. E kuptoj. Tani do ta ndajmë copa s'na der. E qartë. Ora, vin turist këtu, edhe pse s'ka bujtin. Turistë kalojnë më plot. Po, vin Kalojnë, turist. Po, në behar kalojnë vëgjë. Nga shkojnë? Vinë rinë anës lumit, Lumit. Nga rruga me malje dhe vetë rinë një ditë, 2, 3, ikin më tutje, më poshtë. Vin me rulot, si Po, vinë me makina, vinë me varka lumit. Motorra me makina.
nëse mundet. Grupe, siç ndodhen. Pra, mundësia për ta ngritur turizmin ekziston. Po, normal. I ka ardhur koha dhe shumë vonë. Sepse është një zonë afër rrugës, afër qytetit, afër gjithave. Po çfarë mban peng? Këtë s'kuptoj, se këtë pjesën e kuptoj. Nëse këtu do ketë një resort, shumë i bujtini i këtu një qytetar mund vit pinë kafe në këmbë. Jo me makinë. E kuptoj. Në këmbë për Ti me sepse qytetarët vinë në këmbë deri këtu që vinë bazitë për bazitë, po ti shikosh ku ka. Vinë, do ti shikosh rrugës, do ti shikosh. bëjnë sport, bëjnë kështu, bëjnë ecje. Siç ke liçen në Tiranë, që vend të liçen të bëjmë vrapë, Kalosh ti rrugë kafe. do ti shikosh në këmbë rrugës. Ti je vetash. Bëjnë gjë. Ose në dajt, a vini për vrapë? Po. Pse pi kafen atje ti, se pi kurri, ku banon. Jo ne në kërkim të natyrës, Po. ne shkojmë brapa malit, ne shkojmë në Shëngjerë, që është një fshat është më i lakmuari se kanë çu rrugën, se sa s'kishte rrugë nuk shkonte njeri, 44 kilometra larg Tiranës. Drejt qytetërimit, po pa di rrugat drejt qytetërimit. Po pa di rrugë pastaj tani atë fillojnë prapë me kuaj. Ka bërë ndonjëri në një dëgjes këtu ke fshati juaj, kështu siç po bëj unë, Ja, s'ka bërë. ministër bujqësie, ekspert. Ti je i pari. Pra nuk ardh kush. Se po su dëgjuan Juve Juve deputet të zonës, dash për des, dash për sës. Nuk zbresin dot në makinë, që takojnë një termen, një kështu, po e kanë vetëm afër gjatës. afër gjatë. Duan po që afër gjatës e mund të flasë, po që larg nuk zbresin dot. Arsyeja është që nuk duan të kuptojnë realitetin, Mua ata mos e duan shumë mirë, por s'u intereson vinë në takojnë. a nuk u intereson. Në kjo është e trisht pastaj. Prandaj themu që ky zoti Tërmet Peshi Ja, kryetari ka ardhur. po? Ka ardhur dhe i ka takuar një znap. Prandaj them Ka që tërmetje pas ka bërë tërmet. po ka ardhur, shko, Pas ka bërë tërmet. të paktën çdo javë ke takim me njerëzit. No, kjo është gjë e mirë. Tani Për se te sa shakas, kjo është gjë e mirë. po se salle mund ta zgjidha, mund të kërkosh një gjë që nuk zgjidhet. Por rëndësi ka që vjen të takon. Ose ta marr telefon për një hall shumë për gjithë të përgjigjet. Po mirë, pse nuk Dhe ka njëri që shkuar? jap telefonin. Pse nuk ka shkuar përtej asajt dhe të kërkoj më shumë grande për bujqësinë e zonës. Më Ma që sa i ka shumë mundësi të ai se mbështetje. s'ka çfarë bëj ai më burr. Tani kemi transnatorin e dritave. Po. Par Diegu ishte Diegu transnatori, morën vesh që ishte Diegu. Kam fol dije para dite me kryetarin, në mëngjes në ora 8. Ta sot do vit transnatori. Dhe mbrëm në orën 9 transnatori në gjithë shmontuar. Me që the për transformatori, me çfarë linjash jeni? Linjat tuaj se ato që kanë qenë mund të bërë një rimont shumë i vogël. Linjat e Po. Kozxhaxhit Po, ato linja që kanë qenë, vetëm riparime. kanë defekte? Po normale që kanë defekte, nëse Defekt. fryner. 1 kilometër në erë të fry, ikën dritat. Po ishte koha e keqe rashi, mund të zgjas dhe 3 ditë. Pa drejtë. penalizon? Po. Shko, në qëse këtu s'ke frigoriferin, në prishet qumshim shumë do të mbash frigorifer, se nuk mund duroj ai tani në këtë temperaturë deri në sot vi makina e qumshit. E qartë. Ai prishet. Ju Dhe pi fabrika nuk e merr. Ju pi grumullimi këtu në fshat, nuk keni? Jo, vjen makina në mëngjes i mbledh qumshin. Por në qoftë se ai në qumshi i darkës nuk duhet frigorifer të ruhet, në mëngjes ai prishet do ta shkosh se ai se mes nuk ta një. Nuk më thatë një gjë. Si e fiksojnë çmimin e qumshit? Sa duan ata? Po si e bëjnë? Po vlla ka deshe që thot? keq thot, po deshe. Po është privat, po të bëhet thot ma je, po së bëhet Në fund kur të do t'ja vlekë do Tani ta janë bëj. dy kompanit fuqishme, që dimnet fuqishme, po mas janë Po. adopta. Erzeni dhe Girofarma, Po. që janë këtu sot, pa kompani ka tjera. Ato grumullojnë të kjo zona juaj. Erzeni është me 1300, Po. që është i deles. Po. Na vjet, shumë, Po kanë si vajtu vajti dhe nga... në stanin më të largët. Po, Vjet, bini Vjet. dhe në stanin më të largët. po, Si e thot, po do, hajde, po do mos hajde, nuk e ka problem. ka rrit deri në këtë pikë, po deshe po hajde. deshe. Deshe s'intereson fare. Dhe kjo bëri që të bjerë nga 1600 lekë në Girofarma e 1300. ka 1600 sot. Sot, Qumshin, po është problemi pagesë. i pagesës. Tani, Dhe unë me pronarin kam folë që kur t'i ketë, nuk i mund t'a marrë telefon, dhe as i marrë telefon fare. Se për kam betur një kush në të kur t'i ketë. tani më si shqetësoj. shpjegohet që ra nga 1600-1300? Qarë ju hyri malli huaj, u hap, Po normale se U hap importi. Vjet na kërkonin, vinin natën, na takonin më njanë, si ku do aminin votat. po, Edhe na kush na kapte, na joshte më shumë. Si Vjet. vjet nuk na ka marrë njërin telefon, ore, keni qumësht ajo. Ti merr ti sta hapin, si vjet që do të thot ka ardh importi, pra e ka mbyt Po importet normale, dhe s'kan diçka më është në mes, interes. se tani ajo tregu
Ti si qytetar nuk e ke lënë qumshin kosin djathtin pa blerë. Absolutisht. Që do blesh. Edhe diçka, sa kushton një kile mish qingji? Shelekët i keni shitur? Po. Shelegu këtu shitet peshe gjallë. Sa shkon? Ne kemi shitur në muajin dhjetor, në 25 dhjetor me 6.000 lek. Me 6.000 lek. Sot që flasim sa ka shkon? Me 5,5. Si ka mundësi që këtë shelegu në Tiranë marri me 15-16.000 lek? Po ti nuk e merr fare këtë shelek, se s'ka më shelek këtu, s'ke qa merr sot. Pra ai që nga në Tiranë po thua nuk është ky. Po s'ka fare sot shelek këtu, në këtë zonën s'ka shelek, ç'a do marrësh? I keni shitur? Po shitur 100 dhjetor tani, ku ka ndërtuar? Në Gjirokastë më thanë që i kemi të gjithë pa shitur. Po mund të jenë zonat e larta. Për shkak se ka hyrë malli nga Serbia. Po mund të jenë zonat e larta, që janë zona afër xhades dhe komplet që merr zonat pushore, nuk ka më shelek, janë shitur që muajin dhjetor. Që muajin dhjetor. Dhe nëse do ketë mall bio, nuk kalon urën e me malije këtu, do jon ti në Tiranë se gjen me, se harrohet të vinë në Tiranë. Shelegu. Qëse s'do vi mall në jashtë. Këtë më the për djathin, këtë po më thua për shelegun? Po. Po çfarë është ai që ham në Tiranë? Ta pyesin atë. Se ne na thonë është mish qingji bio. Pyesin kompanit Po normali ata ashtu do thonë. Pastaj po s'ke edhe eksporti jashtëm. Me këto timta që kanë mbetur sot nuk e përballojnë dot. Konsumin e përditshëm. Le të vi mishin a jashtë, po të lexojnë mishi vjen nga Greqia, vjen nga Maqedonia, është nga Shqipëria. Jep në tjetër kosto, mos të shkruaj ai atje në Tiranë mish labërie sot. Ai e ka marrë në Kosovë apo në Maqedoni, mos shkoj mish labërie te dyqani. Pra kjo është kërkesa juaj të shkruhet në etiketë se nga vjen origjina. Ta cilësoj nga e bie. Ti si qytetar Tiranë lexon mish labërie. Po. Ta cilësoj nga e bie atë. Po. Djatë pelenë, djatë kur e leshi shumë mirë. Dhe të shikon reklamën dhe në mos ti vetë merr. Ai mund të jetë në muzekë valla. Ska lidhje fare me te pelenë. Ai bën me një shteshte. Po do djatë bio vllajë mili dhën vet merre që mund bëj vet valla. Tu të garantoj. Vetëm aty garantohet. Vetëm aty. Tani te pelenë ka djatë pelenë, bëhet pyetje. Tani në dakë të rri mil dhën, merr që ushin ik. Vetë një mënyrë. Po ti je vetëm makinë, se po ke vetë dy makinë mund të bëjmë një gerus. Që ta hash një kos dele bio, në këto që kemi ne sot, mund të hash edhe me pirun. Jo me pirun dash kosën. Po i till kos bet. Kosin dash me pirun, jo me luk. Jo me luk. Ta këthesh. Po ky kosi që Me kohë mos Nuk e di ju dini se ju keni njerëz. Ne nuk e ham ushqimin e lokaleve anës së rrugëve. Ju nuk e keni provuar. Jo. Si kur det na marri uria do ta kyçingojmë sa dysh. Ta dëgjojmë edhe zotrin. Po. Si quhesh? Afrim, sa vjeç je? 63. Nesh usta guri, Usta guri. Po, atë murin ai e ka bërë. Qumshin duar, super mur. Super, ai që pash që Po, unë kam punon ato. ke punë? Kam kam pa llogari. Pa e sa. Pra, do të thotë që ndërtimi këtu lulëzon. Po. Po s'ka forcë punëtore. Para 2 vjetë se varte njëri. Ke vartës, ke njëri të tri nga mbrapa? Kam patur djali më ka ikur, është në Gjermani. Iku djali? Po. Me gjithë të pasurie, me gjithë të mundësi që ke ti për të... Iku se nuk si përqende më mendën të mos merte më shumë andeja. Normale. Çdo njeri ka të drejtën e tij që të ikë për një jetë më të mirë. Pyetja që shtrohet është, a ikin për një jetë më të mirë, a ikin se këtu s'po ka më jetë fare? Po, është pyetja. Kjo është. Guli në bën të plaz valla. Se unë jetoj në qytet, në Malej. Po. Edhe Mi që je këtu jepi një gur në dorë tani se ka që kanë gati dhe shikoj ta besosh që çfarë bën guri. Jep çdo lloj. jo, kam të drejtë të bëj edhe ty të fotografoj. Bos në gur valla. E kuptoj. Tani në gjitha i prekëm nga pak. Do t'i drejtohesh asaj kamerës aty. Po. Sikur ke kryeministin përballë. Në mënyrë të përmbledhur, shkurt azi. Çfarë kërkon fermeri i Dukajt apo fermeri të Pelenës sot? Me pika. Sot një fermer në zonën e Dukajt, të Pelen, kërkon mbështetjen e shtetit të investimit shtetit të pak më tjetë 20.000 lekë për del. Minimum. Po. E dyta, kërkon të rrugën që ne kryetari na ka dhënë premtimi, por nëse se mbështetet qeveria s'ka çfarë bëj, se do bëjmë lekë xhepin. E qartë. Po, më besoj se do ta bëj 100%. Kanalet vaditës, Se kanë dhe ato problemet e vetë, tani janë degarduar, janë
mbushur janë, duan pastrojnë, duan... E qartë. Kanë dhe ata se nuk mund bën njerë dhe për çdo vit ai mund të vej 20 vjet një kanal. E qartë. Dhe problemi tjetër është dhe kullotat, pastrimi i kullotave. Sepse janë veshur shumë keq dhe nuk mund ta djegësh dot dhe të duash se kontrollon dot dhe sikur shteti të lejojë që të lejon, se kontrollon dot zjarrin sepse zjarri është i pa Pra ju kontrolluar. pagoni kullota s'ka po thu? Po se është mbytur në ferr, në drizë, në terre këtu dhe nuk nëse nuk e pastron janë drejt degradimit kullotat. Po për lera si jemi ju për kanale Vatice? Për kështu për vende për pirë ujë baktia. Me lera shumica i kanë bërë vet. Vet. Po, ka bërë dhe bashkënja 2-3 lera, po kanë bërë dhe vet. Ky e ka bërë vet në mal. E ka mal privat, ky e ka bërë vet në Malti. Vet, ë? Po, po. Se pa ato ju Tani ha mishe mos pi ujë sikur sërri do të. Tani po ta shkosh dhe atë ujë, po ta shkosh dhe atë ujë pi deli aty është. Nëse do një ekspert i huaj, do të çau pi deli. da ndalon. Po do ndalon e normale. Shumë mirë. Sepse lera duhet të jetë mbuluar. Për çmimin, çfarë do sugjeronit? Të paktën të jetë 2000 lekë qumshi deles, duhet të jetë 2000 lekë. Po thoni që të fus dorën shteti, të ndërhyj shteti, asi. Sepse Shkosh. jeni marrëdhënie privat Jo, me privat. Dakor, shteti s'mund ta detyrojë dot as mua as atë që t'i bërë një çmim. Është privat, s'mund të vej ministrat i thotë bure ka çmimin sepse duam. Po mënyra të tjera unë besoj Super. se ka shteti që ta detyrojë një kompani të fabrikave të qumshit për çmimin. Super. Besoj se ka. Pra ka shteti aq që të futet si rregullator? Po, besoj se ka aq fuqi. Jo fuqi ligjore me burg. Mendoj fuqi që ka mënyra tjera leva që Ti ta përmendet detyrojë. gjitha vetëm interesin tënd personal për punën e një agroturizmi nuk Por e në përmend. tani kur duket, unë nuk kam çaj bëj reklam. Kur ti e shikon vet, nëse do gjesh të zomën më të bukur na ky, Okej. Të nderuar miq, kush do ta shikoj, kush do ta shikoj, le ta analizoj. është aq bukur, po aq bukur sa e kishim të pamundur për ta bërë në çdo ambient tjetër sepse ky sheshi Duhet të këtu rrallë një jug. ishte ideal për të bërë këtë emision. Investimet mungojnë, ato investime që da bënin bujqësinë dhe blegtorin që të shkonte përpara në Dukaj, 2 kilometra nga rruga nacionale. Ky ishte emisioni Fol, emisioni radhës do të jetë mërkurën tjetër. Deri atëherë, kalofshi sa më mirë.